Sot thot për person që ka ndruar jetë, çfarë mund të bëjmë përveç duas? Pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thënë, nëse i dhamat ibn Adem në kata amelu ila min thalath, nëse një ndron jetë, i ndërpriten punët e mira përveç se tre gjërave. Sadakaja rrjedhëse, lëmosha rrjedhëse, dije që përfitohet prej saj, dhe fëmia i mirë kur lutet për prindin e tij. Dhe nuk ka dyshim se kjo e fundit është shumë e dobishme për të vdekurin. Ka thënë pejgamberi alayhisalatu wassalam, do t'i thot i madhi Zot njeriu ngrihur lart, pra në gradat e xhenetit. Thotë Zot, po kjo pse? Tha se fëmia jot në dynja po lutet për ty. Se fëmia jot në dynja po lutet për ty. Për gjërave që këshillohet gjithashtu është sadakaja. Ka ardhur një burrë tek pejgamberi alayhisalatu wassalam dhe i ka thënë pejgamberit Zotit, nëna ime ka ndruar jetë. Dhe unë e di që po të jetonte, ka pas në mend me dhënë sadaka. A t'japun sadaka për të? Ka thënë po, jip sadaka për të. Jip sadaka për të. Për gjërave që i bën dobi të vdekurit është nëse nuk ka bërë haxhin nga pamundësia. Pra ka ndruar jetë pa bërë haxhin, po s'ka pas mundësi për shkak të shnetit, për shkak të pamundësive ekonomike, atëherë i gjalli mund të bëj haxh për të, apo mund të bëj umre për të. Ka diskutim pastaj, nëse i vdekuri ka pas mundësi të bëj haxhin, po nuk e ka bërë. A i bën dobi, nëse e bën dikush mas vdekjes, ka dy interpretime. Shumë mi të thonë, pra e dietarve që thonë, i bën dobi, nësa ka një pjesë tjetër që thonë njo, në qofë sa i ka pas mundësi kur ka qenë gjallë, edhe se ka bo me vetë dije, duke e ditë që duhet a bëjë haxhin, nuk i bëndo bima zdekjes. Dhe unë mendoj që kjo është një mendim që duhet për hapë, pavarësi se ka për ulemave që thonë edhe e para, është, edhe e ka fuqi argumentuese, edhe mendimi i parë. Po unë mendoj që kjo e dyta duhet për hapë, dhe e para nuk duhet për hapë. Pse, sepse, një njëri që ka pas mundësi me bo haxhin, pse se ka bo haxhin? Shnetin e ka pas, paran e ka pas dhe se ka bo haxhin. Pse? Ja, ka qenë besimtar me 5 vakte, me Ramazan, me gjitha. Kushta që s'ka qenë besimtar? Ka neglizhua, ku t'i gjonë tjere tjere. Ate, kësa i duhet prej rruga? Kësa i duhet prej rruga? A i njëri që ka mundësi me bo haxhin, dhe nuk e bën haxhin, dhe vdes, më mirë të kishe vdekur i krishter ose hebre. Hadith, a i njëri që ka mundësi me bë haxhin, dhe nuk e bën, më mirë të kishe vdekur i krishter ose hebre, se sa pa bë haxhin kur ka pas mundësi. Prandaj dhe kjo është një çështje që ne duhet jemi të kujdesshëm. E rëndësishme, ka argument që haxhi dhe umra, dhe ka shumica dietarë dhe lejojnë për të vdekurin dhe nuk bën dallim ka pas mundësi, ka pas mundësi. Mirë, por ka për atyre, ka për atyre, pra, ka për atyre që bën dallimin dhe thonë jo, nëse i ka pas mundësi si bën dobi, nëse si ka pas mundësi atëherë i bën dobi dhe Allahu e din më së miri. Atëherë tham lutja për të, istighfari për të, vakufi për të vdekurin, i bën dobi të vdekurin. Shumë hap një pus dhe e le vakuf. Bën një ur, ose bën një objekt që le tjetë vakuf për shemë për muslimon. E le një tokë, vakuf, e le një ndërtes, vakuf me njetin që dishkoj se vapit të vdekme. Ajo i bën dobi ati, e kështu me rap. Pra, lutja, një, kërkimi fali, istighfari, dy, bërja e veprave të mira me njetin për të si që sadakaja, libri, punët e mira. Sadakaja e përmendëm, si ja sadakaja është në vete, edhe haxhi dhe umreja për atë që si kanë pas mundësit, apo edhe për atë që kanë pas mundësit si pas një mendimi dhe një interpretimi tjetër.